Përshëndetje, unë jam Rea dhe mirë që vini në videon time. Sot, që keni pare dhe nga emri, do të merë me organizimin e dhomës dhe të regoj disa hile të vokla se si të keni një dhomë në Pinterest, si në Pinterest apo në Instagram. Për vajzat që duan të mbajnë gjallë Instagramin e tyre, jemi të detyruara që mos të dalim do të jashtë, që të bëjmë foto në për rrugica apo në për lokale, prandaj mendova që të organizojmë dhomën tonë dhe të kemi një këndë shumë të bukur për fotot në Instagram. Unë, si që keni vëre, kam shumë foto këtu, si që po i shikoni, që i kam realizuar të gjitha në dhomën time. Edhe duhet të tregoj edhe ju hilet që kam përdorur, që kam përdorur në fakt një buxhet shumë të vogël në atë që çfarë është realizuar në dhomë, prandaj doja të tregoj edhe ju se çfarë na nevojitet në dhomë që të duket një dhomë e bukur. Që kështu le të nisim. Për vajzat që i kam parë videot e mia të fundit, e vënë re që këtu ka diçka ndryshe, është shumë bosh sepse i kam hequr. Okej. Është rafti që nuk kam rregulluar. Shikoni ka rënë pudra sepse haruja e ka rrëzuar. Ma haruja është macja ime dhe shiko sa rëmuja është. Dhe kam lënë kastile vet në fakt sepse nuk mund të justifikohem që nuk kam kohë për ta rregulluar, sepse në fakt kam gjithkohën e botës, sepse në shtëpi jam dhe vetme gjë që më ngelet është të organizoj dhomën time, të rregulloj rrobat, raftin dhe prandaj e lash kastile që ta bëjmë me ju këtë punë. Jam që jam para pasqyrës, po të regoj edhe veshën time të ditës, kam veshur këto xhinset që i kam të reguar tek një video me rrobat të përdorura dhe këtë bluzën që në fakt edhe këtë të përdorura kam bler. Këtej është ana tjetër e dhomës, edhe do reguloj këtë këndin këtu që të duket më bukur, këtu kam vendosur të gjitha çantat, kam vendisa çantat të tjera që i kam nga dhoma tjetër, por këto janë ato që përdor më shumë, se bie djedi. Këtej, edhe di që është pak rëmuj, por nuk kemi çfarë bëjmë. Plus, këtu kam vendosur disa korniza. Këto e kam fotokopjuar, këto ma ka sjellë kushurira kur ishte jashtë. Edhe këto e kam blerë të Jumbo, që ishte 8000 lekë, dhe më pëlqen shumë dhe shpreja njerë shumë, sepse ja them gjithmonë vetes time këtë shpreje. Okej, hoqa gjithë këtë pjesën këtu dhe fshiva dhe do ju të rregoj se si do e mbush që do duket më bukur. Okej, tani do vendos këtë lulet këtu që është ngjyrë rozë, mua roza më pëlqen shumë. Në fakt kjo ishte ngjyrë tulle, por unë e ngjyrë rosa, që do t'ju tregoj edhe bora dhe ku i kam bler dhe ngjan kështu. Gja më bukur. Kam përdorur këtë bojën që e kam bler te Megateku, në fakt kjo është për pikturë, por unë e kam përdorur edhe për këtë gjëra. Që ngjan fantastike. Dhe kështu e rregullova. Në fakt e vura këtej dhe vendosa këtë lule sepse kjo është lulere në shtëpi, e bleu erë si për jashtë tek një treg që është aty në Vasilçanto dhe kishte marrë vetëm 1000 lekë këtë lulen të gjithën dhe e vendosa edhe këtë prej kashtë që të duket më bukur. Shumë këto lule që zvariten. Dhe është sa bukur duket pjesa lartë. Ah, sa më pëlqen, sepse është për herë të parë që po e provoj kështu. Më pëlqen shumë. Këtu janë rrethat pastaj që shumica i kemi bërë ne, janë dhe disa të tjerë, por nuk më pëlqenin që ti vendosja këtu, kurse kështu duket shumë bukur dhe në rregull pastër. Pjesën këtu, në fakt këto janë njolla që nuk mund të hiqen, nuk mundova të hiqja, por nuk hiqen. Edhe do e rregulloj edhe do t'ju tregoj se si. Në fakt e kam bërë shumë rëmuj këtu, siç e shikoni, super rëmuj. Se po merrem me rregullimin e këtyre gjërave. Shikoni sa rëmuj. Okej, tani u bë dritë. Edhe duhet ju tregoj që se ku i kam vendosur. Ja. Këtu që kam krijuar këtë gotën, që është ishte një gotë për ujë dhe e kam bërë kështu me spray, kështu duket më bukur për të vendosur furçat. Edhe te ky rreshtje u vendos furçat dhe ndonjë make-up. Okej. Janë më bukur me këtë gotën kështu. Shumë e thjesht për ta bërë. Këto hapësira kështu i kam bërë me ngjits. Dhe pastaj hoqa ngjitsin dhe u formua kjo. Tani rregullova edhe këtë pjesën këtu. Këtu më pëlqen të vendos libra sepse ka hapësirë më të madhe, sepse poshtë nuk i nxap. Vetëm te kjo pjesa sepse është më e madhe siç thash. Edhe kam vendosur librat këtu. Këtu kjo është një vazo që mua më pëlqen shumë dhe
Gjithashtu, këtu kam vendosur disa nga purqat, buskuqe, edhe lapsat këtu. Më pëlqejnë këto ndarset, në fakt këto janë kuti kartonit, kur dhurojmë në unaz, apo në këto bijuterit, janë këto kutit, edhe unë i vendosë gjithmonë, vendosë buskuqe rimele, edhe prandaj më pëlqen, që shikoni, më do shikoni më mirë. Sa bukur duken këto dy larë, që ko po është o zotë. Ta një do regulloj këtë pjesën këtu, që ka bijuteri. Ta një sa po fshiva këtë, edhe si që thash, këtu do vendos bijuterit. Edhe më pëlqej shumë këto, i kam marrë tek Aladini, kam borositur, edhe ishën shumë pak lek, 1500 lek në duke, dhe nuk është karton, është sof e trash, edhe kam vendosur orat këto, për t'i patur më të organizuara. Që shikon, ose ta vendos këtu. Ok. Ok, kam organizuar kështu, këto janë kuti bijuterish. Edhe mu kam vendosur që ti la kështu për ti patur më të organizuara. Ok, ja gjeta. Këto, sepse po e kërkoja edhe nuk e dija se kështu dhe. Edhe janë më të organizuara. Edhe kështu. Do mbaroj me këta, do t'ju tregoj se si do përfundoj. Dhe jam mbarova me këtë pjesën këtu, jam më të organizuara. I gjej më kolaj dhe nuk bën kolipse në bashkë. Dhe prandaj më pëlqen dhe kjo metoda që kemi zbuluar tani, që ti lëm këshu varset, sepse këto varset nuk e di bën bashkë një rrëmuje madhe dhe nuk i shkëput dot në njëra tjetra dhe i lëm këshu të varura dhe në qofë se do të marrësh një varse merë direkt, pa patur asnjë problem. Tani të vazhdojmë me pjesën këtu që ka kremra, parfume, manikyre. Edhe do t'i rregulloj dhe do t'i tregoj. Dhe ja e rregullova edhe këtë këndin këtu. Edhe kjo është një kuti bijuterish që unë e kam vendosur një nxitës me xixa dhe duket më bukur dhe kam vendosur manikyret. Nuk ose kam shumë manikyre, por janë dhe të shpërndara në shtëpi, kam më shumë saq. Pastaj këtu vendosa kremrat. Në një parfum që janë brapa edhe këtu vendosa edhe këtu disa kremra dhe një buskuq. Pastaj ka dhe disa maska të mbrapa. Tani do reguloj edhe këto dy katet këtu që unë i kam vdekje për t'i reguluar sepse në fakt këtu mund të hipi haruja dhe i bën pak rëmuj si që ka rëzuar ato gjëra të shu edhe në qofë se nuk i bën haruja, haru si hidhet faj që këshu do reguloj edhe këtë pjesën këtu edhe në maroj me këtë po sa më pëlqen pjesa ty. Shumë bukur. Gjithashtu, kjo është një çantë që unë kam blerë tek Berlin Tex, 3000 lekë me të vjetra dhe këtu do vendos të gjitha make-upet sepse në fakt nuk do t'i lë këtu sepse më bëhen shumë rëmuj. Edhe do i vendos të kjo çanta dhe do ta lë këtu. Dhe la la, mbarova. Këtë e bëra pak minimaliste. Dhe më pëlqen në fakt që ka dalë kështu. Këtë e kam blerë tek Aladini dhe këtë shumë pak kushtonte. Dhe kam vendosur disa bijuteri varse. Dhe mbyllim prapë, ka një mbyllje shumë të zeqme. Okay. Këtu vendosa disa make-upe, plus këtu ka kremra, këtu ka ca janë një gjitës aty, edhe gjërat e tjera. Në me thonë, këto çantat më pëlqejnë shumë këtu në fund, sepse janë të mbushura, këto këtej, kurse këto nuk kam vend ku t'i lë dhe i kam në aty. Dhe kështu, mbaroi. Ose më pëlqen shumë si doli dhe më bukur si që kisha. Pëlqen shumë pjesë e librave. Gjithashtu duat të tregoj që ky është një realizimi joni, që këtu vendosim vathët, më bërë me rjetë dhe i varim. Është një gjë shumë e bukur në fakt. Po prap duket bosh, apo jo? E dini sa ka nevojë dhoma për këto gjëra. Në fakt mua këto fotot nuk më pëlqejnë më, sepse i kam bërë që vjet dhe dua që t'i ndëroj, por është kjo karantinës dhe nuk kam dalë, nuk kam pasur kohë që t'i ke në fotokopje dhe t'i bëj. Në fakt kushtojnë shumë pak lekë, thjesht të keni korniza, kurse letra sa mund kushtojnë një fotokopje me ngjyra. Edhe do t'i vendos aty dhe do shikoni ndryshimin. Njerëz, sa bukur ka dalë. Në fakt unë kisha një kështu në kornizë me të primtuar, por vendosa të vendos pikturën time dhe është sa bukur. Vdes, të pëlqej shumë. Në fakt, të gëzova dhe unë që e bëra kaq bukur.
Ua, sa më pëlqen. Edhe një metod tjetër, siç po thoja, mund të mos blini një kornizë, në fakt kushton shumë pak lek, te Jumbo i kanë bler me 2500 lek, por mund të porositni tek Megateku si porosita unë, disa tablo për të pikturuar dhe është sa bukur duket. Mund të pikturoni gjëra artistike, gjëra minimaliste, unë kam pikturuar dhe këto i kam bërë me pjat, që të ngjanin më kështu dhe thjesht i kam gjyrosur dhe sa bukur duket. Dhe të do më ngjash shumë shumë bukur. Më pëlqen shumë. Gjithashtu lash edhe një pikturë aty poshtë dhe do ta kuptoni pse e kam lënë aty, sepse dhe do shikoni se sa e rëndësishme është një lule tek dhoma juaj, se sa ndryshe. Unë do vendos lulen që ka qenë gjithmonë dhe do ta ngjis te ky koshe që të ketë një lartësi më të madhe, që të duket dhoma më sikur është më e lartë, edhe prandaj do nis që tani dhe ta shikoni ndryshimin. Lulja është kret po jep jetë sepse haruja o zot është një macë shumë e keqe. Por, se di. Por, në fakt, nuk po jep shumë jetë sepse po bën një bebë tjetër. Dhe haruja do rilarg atë bebi. Dhe ja, shikoni sa rëndësishme është pak gjelbërim të këto ma juaj. Dhe duket shumë mirë. Këtë nuk të lullin e kam lerë të kvas lëshanto, është aty për batë shkollës është një grua që shetë edhe kam marë 3.000-2.500 lekë, po për një vit që kam marë dhe shësa pukur duket. Në fakt, a i koshi po je pak jetë, sepse ka pak peshë dhe harua vete gjithmonë aty, por nuk kemi qëfar bojmë, s'kemi alternativat të tjera. Unë gjithashtu kam edhe këtë për të pikturuar, por nuk kam pasur frymëzim këto ditë që të bëj diçka të bukur, edhe ta lë këtu që ta kujtoj dhe ta mbaj mend dhe më pëlqen se si ngjan aty, që ngjan pak si retro, pak e mbushur. Okej. Okay. Gjithashtu tek dhoma u prish stoli që ishte dhe unë vendosa që të merja stolin që ishte për jashtë të kobori, edhe është pak e ngrënë aty. Okej, nuk do ta lë ashtu dhe kam marrë këtë bojë që bleva te Megateku, edhe e lyeva. Edhe doli shumë mirë, në fakt duhet i bie edhe një herë po përtoj. Edhe nuk do e lë kështu të ngrënë këtu. Dhe kam vendosur që ti vendos këtë që ishte te stoli i parë që u thye, por ngjan shumë bukur, ja do ta shikoni. Shikoni sa bukur duket tani? Thjesht duat ju jap një ide që në qoftë se keni ndonjë stol të vjetër, thjesht merrni një boj ose sprite edhe mund ta lueni dhe ngjan shumë shumë bukur. Ma më pëlqejnë ngjyrat e këdhomat, i japin jetë, pozitivitet. Edhe një ide, domethënë me pak lek ti mund të shndrosh një stol dhe ta bësh super fantastik. Ose edhe një karrige me një ngjyrë pastel, domethënë unë përdora blum, kisha dhe rozën, që kisha bërë atë, po kisha frikë mos roza është pak më e lehtë dhe nuk do merë të ngjyrë, po kjo bluja doli shumë mirë, thjesht duhet i bjerë dhe njëherë. Çfarë muje e kam bërë këtu? Gjithashtu dua të tregoj që unë jam e fanse shumë e madhe shportave, koshave prikashte, më pëlqejnë shumë dhe këto e porosita tek Aladini, që ishte shumë pak lek dhe mund të fusës shumë gjëra këtu, gjithashtu mund të vendosësh edhe lule që të duket më bukur, por unë kam vendosur ta lë këtu dhe do vendos tharse në pjastër, ja do ta shikoni. Dhe ja, i vendosa aty dhe nuk bëhet rëmuj. Kurse te kjo, do vendos të gjitha çorapet që do t'i bëj dyshe, dhe do t'i vendos këtu, dhe më pëlqen t'i kem këtu çorapet. I kam më të sistemuara. Sepse në fakt kemi një dollap shumë të vogël, edhe nuk kemi vend ku ti vendosim. Edhe një alternativë është që mund të blini një kosh, një shport, edhe ti vendosni aty. Okej, dhe këtu vendosa çorapet. Këtu kam bërë pak këndin tim të vogël të pikturës, që kishte ishin dhe pikturat e tjera, por i ndryshuam në vend. Pastaj ky është tapeti për palestër që e kam lënë aty te cepi. Kurse duket shumë bukur, por deri diku është mirë. Tani vendosa të lë edhe këtë shportën aty, sepse nuk kam vend tjetër ku ta vendos. Aty këtu kam vendosur disa shami, geta poshtë, sepse nuk e kam çuar akoma rrobat e dimrit në policë, sepse jemi në karantinë. Edhe më pëlqen që e kam të sistemuar ashtu, për ju që jeni me qera dhe nuk keni një dollap
që ti marit e gjitha, unë ja kam dalë kështu, që ti kem dhe më të organizuara. Dhe ky është përfundimi, por prap mungon diçka që është shumë e rëndësishme në dhomë, që ti japi edhe më shumë gjyrë dhomës tuaj, mungon një rrugicë. Do ta vendos këtu tani. Ja, duket më bukur. Okej, rrugicë. Okej, se rrugicës si ka dalë pak ngjyra, se kur e lau erësi, doli pak se ishte e bardhë me zezë, por prap mirë ngjan. Rrugicën e kemi bler, më duket, jo më shumë se 10.000 lekë te Jumbo, është një gjë e mirë që Jumbo ka nisur me porosi online dhe mund të vinë në shtëpinë tuaj. Në fakt, nuk vonohesh një javë, por vinin. Edhe këtu njerëz, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Mua më pëlqen në fakt, sepse ndryshova shumë gjëra tek dhoma, në qofë se keni parë videot e mija e dini se si ka qenë këndi dhe më pëlqen shumë. Me zi po pres të bëj video, të bëj foto, e dashuroj. Pastaj, këtej është këndi tjetër, regulova dhe krevatin tani. Më pëlqen të kem një organ një ngjyrsh, kjo është shumë mirë ngjyrë e bardhë, dhe më pëlqen të kisha dhe një organ ngjyrë pastel, por nuk kam gjetur. Dhe këtu janë çantat, që janë shumë çanta, por nuk kemi vend ku t'i vendosim. Pastaj këtu vo vendosa ato shportat për të vendosur gjëra dhe për t'i ndarë nga njëra tjetra. Shpresoj që t'ju ketë për... Kë këndi nuk është i preferuarim dhe nuk e di, por mendoj se kur të dalë në karantina dhe dua që këtu të vendos një raft, dhe me thënë thjesht një pjesë druri, dhe do dali shumë bukur dhe të vendos lule, shumë lule aty larë dhe libra dhe të bijem pak si poshtë lule që zvaritën poshtë dhe në gjaj mbrekulli. Edhe atë gjithë të bëjmë, po atë gjithë të bëjmë bashk, na fillimi deri në fund. Edhe kështu është këtej. Njerëz, kjo ishte videoja ime, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer dhe hilet që përdora ishte që vendos në sa më shumë gjelbërim në dhomën tuaj. Unë thash që te shkolla Vasil Shanto para, direkt te porta, është një grua që shet disa lule shumë lirë, edhe aty e i kemi bler, plus rrugës ka plot, që ishte sin shumë lirë. Pastaj përdorimi koshave, që është shumë e rëndësishme, dhe me thëmë shportave, unë njëna ato e ka marrë të këtregu i bicikletave, që e ka marrë shumë pak lek, 2.000 lek. Pastaj rrugica, që është shumë e rëndësishme në dhomë, ju e pas që se sa bëndë të diferencë kur ishte pa rrugicë, dhe pastaj kur vendos rrugica, korniza, që është një gjë shumë e rëndësishme në dhomë, që dhomë më e madhe, nuk është e përshati, sërmure, duke më bukur, nuk e di ju, ndoshta ju e keni vënë vetë të re, se sa ndryshe duke kur kornizat dhe piktura nuk ishte në dhomën time, duke i bosh, së më pëlqente. Kurse kur vendosen ato, ja, është super. Dhe i kam shumë qef dhe jam shumë e gëzuar që kam vendosur pikturën time që kam pikturuar unë. Prandaj goca, porosisni online nëse s'keni, porosisni sa më shumë gjëra për të pikturuar, sepse mund të bëni gjëra shumë të bukura. Dhe për mendimin tim, qëndroni më shumë tek gjërat minimaliste, sepse gjërat minimaliste janë më të thjeshta dhe për të krijuar, plus që ngjaj më bukur, nuk ta vrasin shumë syrin. Se un kam bërë tek këtë pikturën tjetër këtu, që nuk është se do shkonte shumë aty, sepse është pak e ngarkuar dhe mua më pëlqen pak thjeshtësia. Edhe këto janë, unë kam lënë fritaren hapur dhe po dëgjojnë disa zhurma nga jashtë. Këto janë gjërat esenciale që duhet të keni në dhomë, që duket dhoma dhe më bukur. Ju e pat vetë, që gjithë procesin dhe si unë e regulova, se si u loda, dhe prandaj do ha një akullore që të më shiroj akulloria, do e nxjerë këtu, ndoshta mund t'ju hahet akuta diun, por në qoftë se keni interes se si bëhet akullorja dhe se si e bëjmë ne në shtëpinë tonë, mund të shkruani poshtë edhe të bëjmë një recetë për akullore. Do ishte shumë ide e mirë, tani që po vjen edhe vera. Që kështu, s'mungelet asgjë tjetër për të thënë mirupafshim. Shpresoj që shumë që t'ju ketë pëlqyer videoja, shpresoj që të ndiqni ndonjë nga këshillat e mia dhe goca, forca, ne mund të porosisim online, ne mund të krijojmë vetë gjëra, thjesht na duhen disa bojra, disa sprite, nuk e di, gjëra që janë shumë të lira dhe mund të krijosh gjëra shumë të bukura. Siç e pat vetë që unë kisha ngjyrosur atë apo kisha ngjyrosur stolin,
Prandaj jo mund të bëj plot gjëra të bukura vet me pak me një buxhet shumë të vogël, me gjëra që kemi vet në shtëpi dhe t'i rregullojmë. Shpresoj që t'u ketë pëlqyer videoja, siç e thash, dhe nuk më ngelet asgjë tjetër të them, mirupafshim dhe shihemi në videot e tjera. Opse edhe një gjë, në qoftë se doni, qoftë doni patjetër, mund të bëni subscribe te kanali im, like videos, në qoftë se keni dëshirë, mund të komentoni, plus mund të më ndiqni në Instagram. Shumë faleminderit për çdo gjë. Mirupafshim, shihemi në videot e tjera. Ciao.